Të rishikues të ndëruar, ju përshëndesim dhe juroj mirëseardhje në minutat e drejtë për drejta të emisionit Adrianet Galeri. Ky është emisioni i parë televiziv që vjen në radiotelevizionin tonë dhe si till normalisht do të sjellë një prezantim të të gjithë prodhimtarisë televizive që do të vinë në ekranin tonë me këtë sezon emisionesh në radio dhe në televizionin tonë, pra Adrianet. Dhe kam kënaqësinë që në studion tonë të kemi të ftuar atë pjesë të stafit që bën prodhimtarinë e këtij televizioni, por edhe që angazhohet çdo ditë të sjellë më të mirën në ekranin dhe në radion tonë. Prezantoj për ju zonjën Ariana Qatipi. Përshëndetje dhe mirë se keni ardhur, një figurë shumë e shquar e medias shqiptare, një ikon, duhet themi kështu, një gazetare mjaft e mirënjohur. Është kënaqësi Ariana që jemi bashkë në studio për të bashkëbiseduar. Është zonja Tefta Radi, një zë figurë shumë e shquar, një gazetare po aq e mirënjohur, një ikonë e medias shqiptare. Përshëndetje dhe mirë se keni ardhur. Kënaqësi edhe për mua që ju kemi në studio. Kemi kolegun gazetarin Mark Brunga. Përshëndetje Marku, mirë se keni ardhur. Gazetar mjaft me përvojë, me shumë bashkëpunime edhe në televizionin që kemi punuar bashkë. Po kështu edhe Lorenz Shehu, një tjetër gazetar i cili i është afruar televizionit ton për të zhvilluar kështu aktivitetin e përditshëm. Përshëndetje Lorenz, mirë se keni ardhur. Do doja ta nisnim këtë bisedë me zonjën Ariana Qatipi, e cila do të na fliste fillimisht se si e shikon ajo nismën e televizionit ton, radio televizionit ton më saktë. Në fakt unë quaj privilegj, fakti që për herë të parë po flas për aktivitetin e radios dhe të televizionit të Adrianet, e quaj privilegj sepse në këtë mënyrë nëpërmjet pak fjalëve të fillimit që unë do të paraqes për televizionin ton, që uroj që të jenë të shumë në këto çaste. Do të paraqes punën e një televizioni shumë të ri, rishtas i ndërtuar, i formatuar, po them. Them rishtas pasi në fakt televizion di që ka pasur aktivitetin vite më parë me emrin Adriatik, se tashmë Adrianet, dhe kam shumë dëshirë, kam shumë për zëmër të flasë, të shpjegoj pse pikërisht televizioni jonë, që është kështë televizioni jonë, unë e quaj pjesë të familjes vogël të stafit të Adrianet, quajtë Adrianet. Një televizion i cili ka filluar të transmitoj filma nga më të mirët, mund të them, me një shukëshmëri të lartë, jo vetëm në Durrës, po në Tiranë, e ku do shkojnë valet e radios dhe televizionit të Adrianet, dikum nga data 24 mars, pra në mars, por që ka filluar të statoj me edicionin e lajmeve qysh në datën 5 prill. Jo vetëm me edicionin e lajmeve të orës 16 dhe të orës 20, me një speaker shumë të veçantë, nuk është fjala që ti bëjmë lojë njëri tjetrit tashmë, po vërtet një speaker me nivel, një speaker që komunikon me ekranin si rallë kush komunikon nga ato që unë kam parë deri tani në televizionet ku unë kam punuar. Ka filluar edicioni i lajmeve me fleshet informative me një grup të rinjsh që e kam shumë për zemër, unë vetëm sa do ta cek, pasi kam përshtypjen që edhe pjesë të tjerë të stafit, kolega ime Tefta, do të flasi shumë gjërë për to, për punë që është bërë me të rinjë kryesisht për speakerat. Por televizioni Adrianet tashmë starton emisionet që janë jo të pakta, ato do të jenë përmendë pak ngjëna ose do të përmend të përditshëm për gjatë gjithë javës. Të enjte po që do të plotësohen edhe me ditët e javës, pasi për shkak të zgjedhjeve do të startojë së shpejti dhe do të ketë edhe emision apo stafat për zgjedhjet. Më vjen mirë që të them për televizionistët të jap të informacion, të jap një informacion se si është ndërtuar dhe pse ky televizion Adrianet është shumë i suksesshëm, jo vetëm në Durrës, por gjithkund ku ai shihet. Ka një shtrirje gjeografike shumë, më thënë, jo vetëm ky fakt, por unë e shikoj nga përmbajtja. Është një staf i vogël, një staf i cili ka një lloj përvoje, nuk ka ardhur pa përvojë fare. Janë të rinj, në fillesat e tyre kanë qenë ndoshta 16-17 vjeçar, tashmë janë pjekur në moshë, janë pjekur dhe në profesion dhe është një staf i vogël, do thosha, aq sa e përballon nevojat që ka televizioni, por i përgatitur dhe mbi të gjitha, më vjen mirë që punoj në këtë familje, unë quaj vërtet familjen time, një staf i cili ka mbi të gjitha dëshirën dhe pasionin për të punuar me një moto që askush nuk e ka thënë, por kam përshtypjen gjithkush e ndjen dhe reflekton në punën e tij të përditshme para të gjithë për gjithçka. Këtu nuk janë të prera punët, të gjithë merren me terrenin një lloj kuptimi për të ndihmuar, pa shkak se gazetarët e terrenit kanë veçantë dhe kolegët e mi do të flasin. Diçka, më thon, ku lind nevoja për të ndihmuar, qoftë në montazh, qoftë diku tjetër, pra një staf i vogël i familiarizuar, të cilët punojnë për të plotësuar nevojat e televizionit.
Po ajo që mua më bë përshtypje, unë vim nga një televizion, siç është televizioni publik shqiptar, të cilën unë kam për zëmër, ta, më thënë, e dua fort dhe nuk mund të flas ndryshe për atë televizion, është televizioni që më rriti, është, por gjithsesi teksa shoh televizionin Adrianet, shikoj një infrastrukturë jashtëzakonisht të mirë, le ta dinë teleshikuesit ndoshta me emërtime specifike teknike, ato ndoshta nuk e kuptojnë që kamerat e studios ku ne jemi ulur për të transmetuar të emision janë digitale, pra një studio e mbështetur me një mori kamera së cilët drejtohen nga pulti, që rallë kush televizion i ka me një figurë jashtëzakonisht të mirë dhe është garancia e plot për të transmetuar jo vetëm figurë, por në kohë reale çfarë do lloj informacioni. Pra e shikoj si një bonus, si një shtyllë shumë të rëndësishme. E thash qysh në fillim të fjalës time që televizioni quhet Adrianet, Adriatik, pra po net. Dhe mendoj se kjo është gjetja më e mirë që administratorët i kanë bërë këtë televizion. Pra nëpërmjet një bashkëpunimi që televizioni Adrianet ka, mos gaboj, ndoshta nuk e kam saktë, po gjithsesi diku tek 20 televizionet lokale në gjithë Shqipërinë, mundësohet mbritja në kohën e duhur për të transmetuar në edicionet e lajmeve të orës 16:00 të 20:00 kështu me radhë, të kronikave më të mira të 20 televizioneve lokale. Dhe kjo mundësohet vetëm nëpërmjet internetit e gjykoj si një nga shtyllat e rëndësishme. I jep jo vetëm temporitëm, kam përshtypje edhe kolektemi do ta mbështesin të fjalë, vetëm temporitëm, pra një gjallëri, sill problematikat e shumë rrethave, problematikat të cilat na vinë ne, por di që edhe një sër problematika shkaduesi i shkojnë televizioneve të cilat po. Pra vjen nëpërmjet internetit, pa pasur nevojë që të kesh telekronist që shumë televizionet të mëdha i kanë të shpëndarë gjithandej me një kosto që ka sigurisht ka koston e vet. Nëpërmjet kësaj marrëveshje një zgjidhje jashtëzakonisht e mirë, nëpërmjet networkut teleshikuesit e kanë parë dhe do të ketë, i siguroj që do të ketë edhe më shumë në të ardhmen problematika nga rrethet ndryshme. Por unë kam për zëmër të flas pak se do bëhet xheloze tefta, do t'ja lë të flasë tefta, jo do bësh e ndjej që bëhesh pa xheloze, është aka sigurisht, është që ky televizion po ju mundëson të rinjve, të cilët, me të cilët unë dhe tefta, ju të gjithë, po mendoj që e kemi startuar, unë dhe tefta kemi punuar shumë. Të rinjë me shumë ambicje, të rinjë të cilët nuk e kanë dëgjuar në njërë çështë televizioni, të cilët nuk e kanë, edhe në ëndrat të tyre më të bukura, nuk kanë menduar që mund të dalin në ekranin e një televizioni. Është televizioni vetëm në Durrës që ka goxha shikueshmëri dhe besoj që nëpërmjet tematikave problemore që do të flasin gazetarët, kolegët e mi të terrenit, do të tregojnë se pse ai është shikueshëm dhe se si do të jetë në të ardhmen, po mendoj që kemi bërë një punë të mirë i gjithë stafit, teksa ne bëm dy audicione të mëdha në Universitetin e Durrësit. Ditën e parë, ditën e parë ndosha nuk u përcoll mirë, nuk u përkthye mirë audicionet, po ditën e dytë unë e tepta kemi ngatruar. U ngatruam, thamë se mos ndosha rastësisht u ndodhëm në një sallë të madhe leksionesh dhe aty pati pastaj të rinjtë shumë, të cilët kërkuan preferencat e tyre për të marrë pjesë në kronika sociale, në speakere ose në radio e kështu me radhë. To janë shtyllat më të rëndësishme, mendoj unë, që ndosha do të flasë dhe më tej. Patjetër, një ngarkesë shumë të madhe e përgatitjen e speakerëve të tjerë. Ariana foli gjërë, i tha shumë gjëra dhe vërtet ashtu janë. Adrianet është një televizion digital me teknologji dhe format mjaft avancuar, por unë do të thosha që është dhe një privilegj për komunitetin, për qytetin e Durrësit, të kesh një dritare të hapur ku mund të sjellësh histori, ngjarje, traditë, aktualitet, gjithçka ndodh. Gjithçka ndodh. Dhe t'i japësh një përmas qytetit tënd, ta ngresh në vlerat dhe identitetin që ka, nuk është pak. Natyrisht që është pasur parasysh në stafin me cilin e kemi punuar, ndërthurja e një stafi me përvoj, Marku, Lenci, Migena, një nga emrat e njohur tashmë, do të ta këshin zili shumë ekranet të tjerë. Jo thjesht forse, por edhe në aspektin e të shkruar i penës, gazetaris, me një brez më të ri. Do shta ajo që tha Ariana, ne u befasuam. Ajo që më bëri përshtypje në Universitetin Aleksandër Mojsiu të Durrësit, ishte fakti që rallë gjen auditor të mbushur me student. Kjo
kjo ishte për shtypje parë që më dha Aleksandr Mojsiu në Durrës. Dhe tash, është një universitet që vlen për të spikatur dhe për të evidentuar pjesëmarrje studentëve në leksione. Mirë po, kjo do të thotë që këta studentë mirë informohen duke frekuentuar niveli tyre, kultura e tyre, aftësit që ata përfitojnë janë vërtet mrekullueshme. Kjo u duk edhe në faktin audicionet masive. Ishte vërtet një sfit dhe unë them që këta të rinjë kanë ambicje, nuk kanë komplekse, arin të jenë larkë para gjykimeve dhe të abije në realitetin dhe të vërtetën ashtu si qështë. E konsideroj këtë një domethënje të madhe. Dhe vërej që në kronikat e para që kanë bërë vajzat studente, të cilat kur më parë nuk ishin punuar dhe nuk e di se që është gazetaria, kanë bërë kronika e këtë mira sa... Në kanë bërte, befasuar, në fakt. Në kanë befasuar, po, në kanë befasuar. Po ashtu edhe në një kohë rekord kemi arritur të dali me lajmet, do të quajmë këtë një arritje vërtet për një televizion të vogël, si që është Adrianet në staf, por jo i vogël në dimensionin dhe për masat që ka. Aqë më tepër edhe lidhja shtrirë radiografike, si kurse teksoj Arjana, lidhja me network-un, sjellja si thuash e copzave nga Shqipëria, është gjë e madhe. Këta speaker të rinj, këta gazetar të rinj, arritën një kohë rekord të formojnë dhe të japin më të mirën e tyre. Ajo që më ka bërë përshtypje është dashuria për ekranin e tyre. Dhe u kam thënë, motua juaj duhet të jetë unë e arri. Do me thënë, përpjekje, dashuri për profesionin dhe përgjegjësi, gjithmonë dhe përgjegjësi, sepse të sjellësh një komunitet, një realitet, një ngjarje, një histori, duhet këtë brenda gjithmonë të vërtetën. Kjo është një nga parimet e gazetarisë, të vërtetën dhe alternativën. Dhe më vjen mirë që kemi gjetur student të këtyre përmasave. Dhe që janë të gatshëm, sigurisht i afrohen televizionit tonë, ta quajnë si pjesë kulturës tyre. Jo vetëm pjesë e kulturës, por unë do të thosha në ekonominë e tregut ku ne jetojmë. Të marrësh një diplomë nuk do të thotë që ti nesër do të punësohesh. Administrata e shtetit është e vogël, po administratat edhe të private. Bizneseve në private janë të vogla, sa më avancuar teknologjia, aq më pak stafe kërkojnë. Atëherë, këta të rinj duhet të jenë përgatitur që kanë 2-3 profesione ku mund të çajnë, të bëjnë zot për jetën e tyre. Pse jo? Ato aftësi që kanë fusha të ndryshme le të bien dhe t'i konkretizoj në fushën e gazetaris duke sjell realitetet e ekonomisë të tregut, ngjarje, histori, tradit dhe Durrësi është nga qytetër më të vjetër, me histori shumë të lashta, me arkeologi të mrekullueshme, me turizm të mrekullueshëm, me portin gjigant, nga hynë e del, jo vetëm të rektia jonë, por edhe shumë vendeve të tjera të botës, pra Durrësi ka se çfarë ofen. Adrianet është vërtet një dritare, një gojë e hapur për të tërë, për të sjell gjithçka që ky komunitet do në interes të vetë. Po. E ndërkohë, Marku, theksohet shumë kjo dritare e Durrësit, ti e ke për zemër shumë këtë fjalë, jo vetëm për realitetet që prek, për aktualitetin që ndodh në Durrës, por edhe për konceptin që ke për zhvillimin e një emisioni i cili starton, besoj, ditën e martë apo jo ditën e nesërme këtu. Është natyrshëm që Durrësi është një qytet me vlera të veçanta në Ballkan. Dhe duke qenë i tillë, çdo qytetar i këtij vendi e ndjen veten krenar që është pjesë e këtij komuniteti me një histori tepër të lashtë. Por edhe kjo është dhe një përgjegjësi për çdo, duke filluar për një punonjës të thjeshtë për ta bërë këtë qytet më të bukur, por edhe për një gazetar për ta pasqyruar sa më mirë këtë realitet historik, por edhe për problemet që ka përditur këtë qytet, për ato rrugët me gropa, për atë arkeologji, fadroma që bëhen. Pa. Edhe për të sjellë të përgjegjësi qytetare se si ta bëjmë edhe më të bukur këtë qytet. Në një udhtim duke u kthyer nga Italia, ka qenë një mëngjes edhe më ka ngelur në mendin time një dritë dielli që po binte mi Durrës, edhe Durrësi ishte një ikon. Dhe më vonë më erdhi në mendje që kjo ikonografi historike e Shqipërisë pas edhe Ballkanit është cilësuar dikur nga historianët e Romës dhe të Athinës që kanë një histori të madhërishme si taverna Adriatikut. Po. Është një qytet me një histori 3000 vjeçare, edhe këtu mbasa është edhe pasion. Un kam një si objeksion për emisionin që dëgjon, që këtë histori të Durrësit ta sjellë nëpërmjet personaliteteve që ka Durrësi, dhe që është vërtet ka nxjerr shumë personalitete. Jo vetëm në ditën e sotme, por duke filluar nga Papa në Rom, Perandor,
perandorë në Bizant, dhe pra është një histori, një lloj ikonografie e kompletuar që duhet punuar me shumë përgjegjësi për t'ia nxjerrë në dritën e qytetarëve, jo vetëm dursagëve të vjetër, por dhe atyre që kanë ardhur janë urbanizuar tashmë në Durrës, sepse do të jetë një pjesë integrale e qytetit në të ardhmen. Se jo dhe të gjitha brezave që fillojnë rritën tash, edhe pjesa më e madhe e rinisë që shumë pak din, ndoshta, për historinë e vendit të tyre, e rrethit të tyre. Kjo është një kërkesë profesionale për të gjithë mënyrat dhe rrugët për t'jo bërë, për t'jo sjellë thujse her pas here pa. Në ekranin e Adrianet, edhe në cikin e emisioneve, si që do të startojnë. Në Durrës vjen zakonisht rreth muajit maj, një pedagog i Universitetit Lionit, profesor Majer, cili është drejtori i shkollës greke të Athinës, që bën kërkime arkeologjike në zonat verore, më falni, dhe kur intervistova në një rast se po bënte studimet mbi terrakotat e Kodër Daudës në Durrës, si janë rreth 32 kg terrakota që kishin atë ditë, në kishin një pasuri e madhe arkeologjike realisht, por se është sasia është më e madhe, edhe e pyes profesor, si duket nën toka Durrësit, po ta krahasosh me nën tokën e Parisit? Ai qeshi dhe tha, nën toka Durrës është një mrekulli. Realisht Durrësi nuk është Paris, por është Parisi arkeologjisë në Ballkan. Po, ashtu është. Duhet të luftoj që ti asilsi më tërë. Krahas kësaj bukurie historike, si përgjësi qytetarë, si gazetarë, ndje për këtë që unë të silë dhe problemet e politike, se problemet e ekonomisë e Durrësit. Durrësi është një përfuqi ekonomike realisht në Shqipëri, duke pas dhe portin kryesor të vendet, si që përmendi edhe kolegja ime Radi. Por, ka dhe problemet e përdiqme, ka dhe shesimet e përdiqme. Ato aspekte sociale që ne i sjellin shpesher dhe në format e kronikave televizive, një punë e cila asnjëherë nuk do të mbaroj, për kundrazi, kritika pozitive që janë gjithmonë në shërbim për mirësimit të tyre, apo jo? To, unë nuk i quaj në sensin e kritikës, se sa në sensin e pasqyrimit, sepse ndë njëherë, edhe po nuk u pasqyruar, sensibilizimi, apo jo? Bën indiferentin, kolegin në një rrugë që ishe poseta të hapura, bërë një emision, dhe të nesëm ishe reaguar, ishe në rrugullu poseta. Po atë mund të kesh shpëtuar një grua që mund të ishe shtatzan dhe thunë të këmë dhe në basa dhe abërtonte. Një burri vjetër që mund të humbte edhe jetën, dhe këto kanë ndodhur në Durrës. Nuk është se pavarësisht se nuk janë marrë vesh. Pra jo vetëm pasqyrë, por dhe faktor apo jo. Vetëm kjo tregon që ne bëmi faktor dhe është halli të ngjallim reagimin qytetar edhe të administratës, sepse edhe në administratën e dim që mund të kenë ardhur prurje të ndryshme që nuk e kanë atë shqetësim mbase për siç mund ta ketë ajo që kërkohet nga një zyrtar sot. Por kjo lënë një mazdore, duke trokitur në përmjet televizionit ton, do t'a bëjnë më efikas, më të ndjekshëm me ekranin ton. Pa tjetër, duke ardhur me zërin dhe figurën e qytetarëve, ashtu si që ka ndodhur në gjithë këto transmitime televizive për sa i takon edicioneve tona të lajmeve. E ndërko, Lorenc, ju jeni tashmë pjesë e stafit Radio Televizionit Adrianet, sigurisht me kronikat në teren, por do të startoj edhe për ju një emision i titulluar Slogan, apo jo? Çfarë do të bëjmë me këtë emision? Në radhë parë desha të flas pak për këtë hap galopant që ka bërë televizioni Adrianet, sepse jo më pak se 2 muaj, në fillim nga opsionet e mia që kisha kontakte me njerëz që thoshin, vjeni ai televizioni filmave. Po. Më pas, thanë vjeni dhe atyre lajmeve që shfaq një shqetësim qytetari. Dhe më vjen mirë që erdhi kjo ditë që ne këtu së bashku të diskutojmë që tani do startojmë dhe emisionet tona. Pikërisht, emisioni im Slogan ka të bëj, jam pak me fat, sepse jemi edhe në praktikë një fushate zgjedhore dhe sloganet e subjekteve politike do t'im shoj pak më shumë në emisionin tim. Pa. Por, unë nuk do të haroj të cilë në të emision edhe personaje të panjohur, edhe një kuriozitet, edhe diçka që ne e kemi parë rrallë. Pra, do t'i kombinoj politikën, socialën dhe personaje të panjohur. Pa. E ndërkohë, Ariana, një emision tjetër i cili do të vinë në ekranin tonë është edhe ai me titullin Këndvështrim, i cili do të realizohet nga kolegu ynë Blerim Kola. Blerimi nuk e kemi të njëshëm në studio, është i angazhuar aktualisht. Po. E si të është e transmitimit. Me sa dimu, me sa kemi biseduar me Blerimin, ai e ka të piketuar, po themi, emisionin, kryesisht për politikën dhe me sa shikoj në marrëveshje sigurisht edhe me Lorencin, sepse dhe ai do ketë temat të politikët, po si shtoj Lorenci që tashmë startone dhe pushata zjedore, sigurisht me një ndarje, me një, po themi, një korniz
po themi në vijet trasha që çdo emision të ketë ato të veçanta në vetë, do të jetë kryesisht për fushatën zgjedhore, do të ketë përballje të deputetëve në bazë të një ndarje, sigurisht që do bëj Lenci me Blerimin. Jan katër emisione që me sa di un do të jetë edhe emisioni Shëndeti juaj. Shëndeti juaj. Sot ishte rradha e shëndetit tuaj, po ne sot bëm pikërisht këtë hapje të emisionit Adrianet Galeria. Po, Adrianet Galeria, patjetër. Po çfarë është shëndeti juaj? Kryesisht do jeti fituar. Atëherë bëhet fjalë për emisionin tim, në fakt, të nderuar rishikues, i cili ka titullin Shëndeti juaj, i do të startoj çdo të hënë. Dhe fillojmë të hënën e ardhshme, sigurisht në orën 18, do të vinë për ju mjek të ndryshëm specialistë, të cilët do të sjellin këshilla mjaft të vlefshme për të parandaluar sëmundje të ndryshme apo edhe për të sjellë informacione në lidhje me specialitete të ndryshme në fushën e mjekësisë. Nuk po i tregon të gjitha, sepse ti ke edhe një tjetër ide për hapjen e një tjetër emisioni i cili do të jetë ndoshta në një ditë tjetër ose në një orë tjetër horizont, aty do të ketë një mori. Do ketë një mori informacione, qoftë nga kultura, qoftë nga tradita, historiku, sigurisht do gërshetohet të gjitha aktivitetet dhe veprimtaria me kolegun tim Markun, po kështu edhe me Lorencin dhe bashkë me të gjithë ne për të dhënë ide pse jo, edhe për të realizuar diçka të bukur. Por nuk do të mungojnë edhe emisionet për të rinj tani apo jo. Jo vetëm për të rinj, ne po do të jetë një dalin emisionet të rinj. Po. Pikante, po thashë, vërtet pikante. Mund të jetë edhe një emision i sportit. Por ajo që besoj se Durrësi e kërkon, është edhe një emision i sportiv, sportiv, do të jetë të premte ose të shtunë. Akoma nuk është po themi piketuar apo jo Marko, po që gjithsesi do të jetë nga e hëna në të premte e emisione të pafundme, duke mos harruar dhe emisionin e Rinis, një po themi të showbizit apo një lloj hipareti po quaj, i cili do të jetë ndoshta të shtunën. Gjithsesi, emisionet që janë të piketuara tashmë, të futura në strukturën e programacionit do të jenë emisioni i Shëndetit juaj, është emisioni i Markos Dritare në Adriatik, po, Ditari Adriatikut, është emisioni këndvështrimi dhe emisioni slogan, të cilët të kanë. Po, ashtu do të jetë edhe emisioni sportiv, po, nga sportet janë. Po. Megjithatë, ka tifozërit dhe teleshikuesin më të madh. Migena, natyrisht, Ariana, po, një fakt më bëri përshtypje një studente që ka ardhur. Po. Kam dëshirë ta të marr sportin. Pse i thash unë? Sepse prindet e mi, babai, luante shumë futboll, por kur nuk arriti për shkak të regjimit të biografisë. Atë që se bëri ai duhet ta bëj unë. Unë dua të drejtoj një emision sportiv. E përgëzova, i ka të gjitha të dhënat, pse jo? Pse të mos bëhet? Ajo që më bën përshtypje që, domethënë, pa dashim kolaudua pak në tronë të eksafistë të tekta, është vërtet që ne kemi punuar shumë e të rritë. Por pa një kombinim vërtet të mirë, shumë të mirë, të njëzme me eksperiencët të Shmarku dhe apo Lorenci, e kishën të vështirë të rritë, sepse praktikisht shumë e vëpër, apo jo, Migena? Ashtu është. Dhe më thonë të dy redaktore përgjese të këti televizioni, kanë marë përsipër me nga 2-3 gazetare të terenit, heri merë Marko, heri Lenci, tekset paka shumë i orientonë, sepse janë të rinjë të cilë të tash asë nëndët e tyre nuk kanë menduar që do të ashu, do të bëjmë pjese e një televizioni. Një punë dhe konsiderushme për të drejtime dhe Mila, kërë redaktore përgjese. Sigurisht, pra, dy redaktore përgjese, Mila edhe Migena, që janë të dyja redaktore përgjese. Biles mua më gëzon fakti kur shikoj që ka ditë që këtu, nëse dikush nuk e di që është televizion pa parë kamerat, do thotë është me siguri një qendër rinore, sepse vinë pa fund, provohen për spikera, japin ato këndvështrimet e tyre të emisioneve. Më pëlqen shumë që ka të rinj të cilët imazhin e kanë si prioritar, po që nuk e kanë problem çështjen e imazhit, po i drejtohen radios, që së shpejti do të fillojë edhe 2-3 emisione. Do doja të ndaleshim pak edhe në programacionin që pret radio në vazhdim. Po, unë desha të thosh edhe diçka. Teksa shikoj kronikat e sjella nga dy kolegët tanë nga terreni, me shumë përvojë. Dhe më thënë, besoj se rallë kush nuk e kanë atë problemi që më ka kënë të rinjë që për të requn vox popet. Lenci edhe Marku të dy i të requn vox popet, falë një eksperiencë, falë asaj që kanë aftësi për të komunikuar. Dhe mendoj që këtu ka ardhur zëri i njerëzve të zakonshëm. Absolutisht jo të përzgjedhur, por njerëz të cilët kanë ngritur probleme nga më të ndryshmet. Unë fakt do doja t'i drejtohesha teleshikuesve që të kenë besimin që ky është një televizion i cili mundëson këndvështrime të ndryshme për problematika të ndryshme, sa herë që të kenë nevojën për të ngritur një problem në lagjen e vetë, në komunitetin ku jetojnë, në institucionin ku punojnë, ato mund të trokasin në derën e televizionit. Një ekran gjithë vetë shirës. Dhe ajo
që unë doja t'i bëja përsëri thirrje, nuk e di se sa na shikojnë teleshikuesit, sa na sa jemi të besueshëm, po unë mendoj që deri tani kemi qenë vërtet besueshëm me memorinë e problematikave që ne kemi ngritur në edicionin e lajmeve që të kenë një bashkëpunim më të mirë me ne. Ne shpesh herë kemi bërë thirrje apo jo Marga, apo jo Milena. Kemi bërë thirrje që për problematika të ndryshme të kemi të ftuar në edicionin e lajmeve për një 5 minutë, nuk e di ndoshta Ndoshta nuk është kohë e dur, ndoshta është momenti që është prag zgjedhjes, nuk e di si komentohet, po domethënë të jenë të bindur që ekrani i televizionit Adrianet dhe studio e lajmeve apo qoftë edhe e emisioneve të shumta do të mundsoj ngritjen e problematikave të ndryshme nga këndvështrime të ndryshme, po themi nga pozicione të ndryshme për ta gjallëruar jetën, për të pasuruar gjithçka nga jeta e dursakëve, është jashtëzakonisht e rëndësishme që televizioni Adrianet është sot i vetmi televizion i Durrësit. Është shumë e rëndësishme. Atë do thoj edhe unë, pasi ka vite Marku që i ka munguar një dritare mediatike, i themi Durrësit, jo vetëm për të ngritur shqetësimet, por për të pasuruar edhe ato anë të mira që ka Durrësi, atë shkëlqim siç e the edhe ti, ikon siç është quajtur nga të gjithë. E ndërkohë si e komenton ti Mark këtë ngritje mediatike në Durrës, le të themi kështu, jo se i kanë munguar mediat e tjera, po le të themi një televizion i mirëfillt profesional. Televizioni i ynë mbas sa erdhi si kërkesë e kohës. Po. Ky boshllëk që ishte kaq kohë, është ndier dhe ka qenë një shqetësim qytetar. Mbas sa erdhi në kohën e duhur, edhe shpresoj se do ta justifikoj edhe atë dashamirësinë që tregoi qytetari i Durrësit për ta parë televizionin tonë. Për të ndjekur të shqetësimet e tija, të gjithanshme, dhe unë duke u nisur nga kërkeset e mija, besoj se do të jemë promotor për të sillë këtë shqetësim të qytetarëve në televizion. Pa. Sepse Durrësi realisht ne folëm për atë ikonë dhe për atë vizullimin që kështu, Durrësi ka dhe probleme shumë, në Durrës është zhvilluar në mënyrë kriminale, mund të quajmë, pa frikë, një lojë arkeologjie me fadroma. Është kërmuar natën, janë hudhur në zonat jashtë Durrësit kryevepra të antikitetit. Në çdo qytet kulturuar ose në çdo vend të Evropës, po të ishin zbuluar disa objekte që sot mundi gjeshin hedhurina, mundi ishin bërë kongrese shkencore. Durrësi vetëm e ka kërmuar, po e ka hedhur. Janë lënë arkeologë për ta ruajtur së quhen arkeolog të shpëtimit, por realisht vitet e fundit s'ka shpëtuar asgjë. Ka mbi 2 vjet që u dha një konferencë për shtyp që ishte një ekip arkeologjik italian në amfiteatrin e Durrësit dhe u zbulu vetëm 2 monedha të Raguzës. Pa. Monedha jo shumë të rëndësishme nga niveli historike, sepse Durrësi ka pas tregti me Raguzën, edhe që dokumentuar, Durrësi janë gjetë mrekullira. Madje edhe pushtuesit italian kanë gjetë një thesar dhe ndodhet akoma sot në Muzeun Arkeologjik Durrësit. Nuk e grabitën, e lanë muze, ndodhe dhe sot. Kurse për 2 monedha bën konferenca shkencore. Realisht në Durrës është një ekip i madh me arkeologë, instituti ka seksion të vetin, po çfarë zbuluar të vitet? Është muze për të artistëve. Në kamrat e Adrianetit do të sillim më vonë disa zbulime arkeologjike që nuk janë bërë publike dhe që janë hedhurina. Dhe ky është një krim krahas historisë Durrësit. Krim ekonomik, krim, çdo që gjithsesi është një krim. Gjithsesi, domethënë nëpërmjet kamerave të Adrianet, jemi në fillimet e saj, vetëm data 5 prill ka startuar me edicionin e lajmeve, po tashmë fillon sezoni turistik. Të gjitha problematikat teleshikuesit apo kompanitë private që merren me menaxhimin po themi turizmit përgjatë brendetit e diku gjet duhet të përgatiten që ajo mikrofoni apo kamera Adrianet do jetë aty për të ngritur një mori problemesh, pasi jo pak probleme ka tashmë. Ne kemi ndjekur kronikat e realizuar edhe nga dy gazetarët tanë me përvojë, po edhe të vajzave të reja, të cilat ashtu si pa komplekse që janë, i sjellin bruta ashtu ato këndvështrime realiste, të sinqerta, kemi parë që sezoni po troket ose ka trokitur, po flasim për troket. Ai ka trokitur njerëz që shkojnë në plazh dhe plazhi është ende në një gjendje Jo të mirë. Për sa i përket pastrimit të territorit, apo qoftë edhe infrastrukturës të këtyre, po themi, hoteleve e kështu me radhë. Apo të kësa flasim për arkeologjinë, si the Marx, do të mbaj mëndat të Parisi i historisë. Në toka e Durrësit është një loj Parisi i historisë, pra me shumë vlera, por të kësa shikojmë muzeun, se do më falin se në njëherë... Së shbërës vëllit të? Aty do më thonë është për të vënkuje. Për të vënkuje dhe televizioni Adrianet
do të godas fort aty për të vënë para përgjegjësisë morale midis se nuk kemi fuqi ekzekutuese ligjore, por morale të gjitha ata persona të cilët e kanë lënë në atë gjendje. Do të thonë dursi ka me çfarë krenohet, por nuk krenohet normalisht duke u parë si kryeqendër e turizmit, historisë apo arkeologjisë. Për vetje honën që ka Durrësi në fakt edhe nga vizitorët e shumë turistë shumë të cilët e vizitojnë Durrësin, jo më larg se sa dita e djeshme Lorencina e solli një aktualitet të tillë për vizitën e disa turistëve dhe të shikosh atë panoramë degraduese, le të themi, ndërkohë që publikohet dhe trumbetohet aq shumë historiku mira vjeçari i Durrësit dhe shihet në atë kënd vështrim siç e tha dhe Marku, në fakt është për të ardhur keq dhe gjithmonë zëri ynë dhe figura Adriane do jetë për atë që të bëjmë diçka më mirë në mënyrë që t'i ofrohet si qytetarëve, por edhe në sytë e vizitorëve të huaj të jetë sa më i përshtatshëm. Vox Popi lipset që edhe institucionet përgjigjen. Domethënë, prandaj tash bashkëpunimi është ka një lloj diferencë në fakt. Ka një lloj diferencë të re që frikën, ndroje, neglizhencë, nuk e di, por nuk është se gazetarët e kanë kaq kollajshme, gjithato flasin vetë gazetarët e terrenit kaq kollajshme për të marrë prononcime, për të ardhur këtu në studion e lajmeve dhe jo për të qenë të pandehur, por për të folur se pse është kjo situatë, plazhit, po themi, e arkeologjisë, e muzeut. Siç vin konstatimet për këto aspektet që ne sollum, duhet vinë sigurisht edhe reagimet, pse jo pozitive, në mënyrë që të ndërhyhet dhe të përmirësohet diçka. Do sot të padëm një lajm për kryetarin e Dhomës Tregtis Durrësit, nuk u prononcua për tregtin, sa u prononcua për historinë e Durrësit, që tha, në Durrës ta është vendi ku kryqëzohen të gjitha rrugët historike dhe ekonomike të Shqipërisë. Duhet një projekt pilot. Duhet një projekt pilot, tha. Ai kishte një shqetësim qytetar. Dhe kishte shqetësim për banorët e Durrësit se noshta u jam rritur në një lagje në zonën që quhet lagje Varosh. Kena luaj futbolli në gjakosur këmbësh aty. Po aty ishim me turina arkeologjike. Aty janë gjetur objekte me vlera historike, jo për thjesht për zonën e Durrësit ose Shqipërinë, po dhe me të kulturës europiane, janë gjetur mozaik të famshëm që edhe sot janë në agjendën ndërkombëtare të atyre. Problemi ishte, kjo zonë po betonohet. Duke qenë një ekran do të sjellë në memorien e historisë, jo vetëm historisë së qytetit të Durrësit, por dhe historisë kombëtare, do sjellë fakte dhe gjëra mjaft interesante, duke qenë afër, duke i prekur, duke patur lidhjet me njerëzit që i din, duke njohur ju vendalin të çdo pëllëm dhe çdo histori të Durrësit. Jo më kot thonë që historia jemi ne, historinë e bin njerëzit, e bin brezat. Në këtë aspekt, pa në këtë këndvështrim, edhe Adrianet do të shtoj fakte, ngjarje, zbulime të reja se nën toka kur nuk shterë, mande jo vetëm nën toka, ju keni fatin që keni thesare edhe ujore, edhe turizme ujore, mjaft i zhvilluar në Durrës. Të gjitha këto, nën kameran e Adrianet, do t'jenë një pasurie madhe kombëtare, që do t'u shërbim brezave nesër. Kryohet një arkiv, që vjen, pasurohet, shtohet, e brezat mbrapa i rikthen edhe i shikojnë me mjaft interes. Ashtu si shohim ne. Atmosferë, ngjarje, zhvillim me lufta e parë, lufta e dytë botërore, mandej të duken rënqetëse, çfarë operatorësh kanë pasur atë luftra, që s'u ka munguar detaj në luftë, lufta e parë, lufta e dytë, luftrat të mërshme, kameramanët kanë bërë gjërime të jashtëzakonshme, që të rënqetin kur i shikon, mos flasim për kampet Auschwitz-it, e të tjera. Por sot në kohë paqe, çfarë mund të bëj Adrianet për Durrësin, gjithë shka, të gjitha thesaret t'i zbuloj, dhe t'i fusin memorien e historisë të kombit të. Po, edhe Adrianetin ka privilegjë faktin e një qyteti me një mori problemesh. Unë do thosha që nuk e di nëse kolegët e mi do t'a kenë, besoj se do më përkrajnë, kur them që ne do t'i premtonim të rishikuesve qytetarve dursak për më shumë ju që jeni direkte në teren, pasi ato përbalen mëse shumë të me problematike, do t'i afronin profesionalizëm dhe një loj si të ashtë mundësie për të ngritur probleme, por e ritheksoj dhe njerë, kërkojmë bashkëpunim me gjithë instancat shtetërore, me OJF-të ndryshme, dhe të jenë të garantuar që këtu mund të ngrejnë probleme dhe zëri tyre dëgjohet. Dhe kjo shumë e rëndësishme, një goj, tha, tefta, një goj e hapur për të gjithë. Por një duhet tjede një gazetari investigative që atë qenis, jo vetëm ta cek, por dhe t'ja kërkoj rënjen dhe mund si shkoj deri pranë zgjidhjes, për t'ja afruar publiku dhe për t'a bërt besushëm këta ekran,
tek ai për të pasur shpresë, besim se Adrianet është dhe punon për të. Sigurisht, edhe në konceptin e të gjithë emisioneve që do të realizohen në ekranin ton, është menduar edhe komunikimi drejt për drejt me teleshikuesit, që mund të jenë telefonatat. Vetë teleshikuesi mund të vijë me zërin e tij në studion ton për të ngritur një shqetësim, një ankesë apo një mendim pozitiv që mund të ketë për diçka të mirë që është bërë në qytetin e tij, dhe pse jo të jetë ai protagonist vetë i misionit mediatik që ngre Adrianet. Besoj se tam gjithçka në lidhje me prezantimin e sezonit të ri me emisione televizive në ekranin ton, po kështu edhe në radion ton apo jo. Natyrisht, duke lënë me javë disa surpriza. Surpriza. Nuk i zbulojmë të tëra. Surpriza do të jenë një pasion. Do të jenë shumë të emisionet, dhe do të jenë vetëm emisionet të bajtore me të rinjët. Pa tjetë. Radio të rinjëve fillimisht. Pastaj, kusht këtë dëshirë, sigurisht mund të marri pjesë në përmjet telefonatave, të ftuarve, të këtë një radio shumë moderne. Ne kemi quajtur me ju për ju dhe pran jush, të gjithë misionin që kemi ngritur bashkë, jo vetëm si staf, jo vetëm si administrator në punën që ne bëjmë, në punën e përditshme, por edhe si një kënaqësi të veçantë të sjellim tek ju realitetet të ndërluar tre shikues. Ishim në emisionin Adrianet Galeri, përcollëm tek ju gjithçka do ndodh me sezonin e ri të emisioneve televizive në ekranin ton, duke e startuar që nga dita e nesërme. Ky ishte emisioni i parë që ne vinim drejt për së drejti tek ju. Falenderoj shumë Arena Qatipin. Shumë e njohur për të gjithë ne, dhe kënaqësi të punojmë dhe ta kemi bashkëpunëtore, pjesë e familjes, patjetër. Zonjën Teftaradi, e cila po ashtu e mrekullueshme, edhe na ndihmon jashtë zakonisht në punën tonë të përditshme. Faleminderit dhe suksese, si deri tani, gjithmonë mbar. Faleminderit shumë. Kolegun tim Mark Brunga, si gjithmonë i palodhur me shumë ide të mira dhe sigurisht për të sjellë më të mirën pranë ekranit tonë. Faleminderit Mark. Diçka kisha. Po, të më falësh. Haruam të përmendim ata që janë pas punimtarëve, pas kamerave të tona. Sigurisht, do t'i falenderoj sa po të mbaroja fjalën, në fakt. Të mrekullueshëm, të papërtuar, që njohin mirë teknologjinë, që njohin gjithçka dhe që nuk diton kur jo. Do ta bëjmë. E lidhin me pasionin gjithçka që bëjnë. Gjithçka me pasionin dhe dashurinë për të dhënë më të mirën e tyre. Shëndetësimi qytetar për të dhënë këto që kemi sjellë. Lorenz, falenderoj gjithashtu që ishim në studio dhe bashkëbiseduam edhe me teleshikuesit për çfarë do sjellin në ekranin ton. Faleminderit të gjithëve dhe ju, teleshikues të ndëruar që ishit pranishëm në ekranin ton, do të rishihemi shumë shpejt në emisionet e radhës. Minuta kofshim.